treća, a vi naučite rez e prekaz. E kët plis e gjeta dhe i varë me nuk asharë, dhe të mira me zonë. I ku është kjo plis, more, është plis Kosove, ku përgjit zani hamë asharë. E që atë bajë me kët plis, për buri dhe, mere, mere dhe, bushë e parë, sepse para u dhe të prambejë. E ne pra mirë pritëm, apo jo,